Zoti Berisha, përshëndetje. Përshëndetje. Nis sot aksioni i opozitës me një protestë përpara kryeministrisë. Cili është qëllimi? Është inaugurojmë protestën si një mjet spari, si një mjet komunikimi dhe revolte ndaj këtij regjimi. Së dyti, të ndërgjegjësojmë shqiptarët se në përballjen me këtë regjim rruga e vetme është protesta. Kjo protestë është e vonuar, por u vonuar për disa arsye, se në fakt kjo protestë duhet fillonte shumë kohë më parë. Por sot, përsëri, ajo që ka një rëndësi vendimtare është se nuk ka, pas raportit përfundimtar të OSB Odirit, dëshmohet përfundimisht se kjo qeveri, apo kjo e quajtur mazhorancë, nuk shpreh vullnetin e qytetarëve shqiptar, por është e bazuar mbi një farsë të shëmtuar elektorale, mbi një farsë e cila mlodhi shumë aspekte, shumë faktor, shumë procese, me qëllimin e vetëm që Edi Rama të kishte mandatin e 4. Kjo është dokumentuar në mënyrë përfundimtare nga OSB Odiri, këtë kemi dokumentuar në mënyrë përfundimtare ne në një raport prej rreth 1500 faqesh me mira prova, fakte, dokumenta. Tani, në qoftë se në zgjedhjet e vitit 2021, zgjedhjet u vollën, absolutisht u grembyen, por nuk u mbrojtën dhe nuk u damkosen siç e meritonin, në këto zgjedhje opozita bëri të jashtëzakonshme, mbrojti votën në kuptimin ligjor të saj dhe tani ka të drejtën kushtetuese, të drejtën ligjore, kombëtare ndërkombëtare, të përballet me këtë regjim për rikthim në votës lirë. A do të pasohet kjo protestë me protesta të tjera kombëtare apo skenaret janë ende të hapura? Kjo protestë ndërpritet vetëm kur Edi Rama të largohet nga pushteti. Do jenë protesta permanente, përjavshme? Protesta do jenë. Ky tip proteste do jetë një foltore parlamentare qytetare, ku me qenë se deputetët nuk u lejuan të flasin në parlament, do vinë të flasin para kryeministrisë dhe qytetarëve, do flasin dhe qytetarë, ndërkohë do vazhdohet me protesta, me përgatitjen e protestave më të mëdha, protestave të qëndrueshme. Pra, çdo demokratë dhe demokrat duhet të jetë i përgatitur se kjo është, kemi ardhur në stinën në kuptimin figurativ të protestave të panërprera të vazhdueshme. Gjerë në përbysjen e regjimit. Ndërkohë, zoti Berisha, sot njerëzit janë më të ftohtë me politikën, janë më pesimist, janë më indiferent ndaj saj. A mendoni se do ju ndjekin në këtë protesta dhe nëse nuk ju ndjekin përballë të gjitha këtyre fakteve që ju përmendin dhe nëse ne i marrim të mirëqenia, a ndjeni ju përgjegjësi? Qëllimi i protestës sotme nuk është masiviteti. Është bërë e qartë. Protestat masive do përgatiten. Por ata të cilët në një mënyrë ose një tjetër gjejnë shkaqet e opozita për të mos protestuar, unë u them se ata ngrihen kundër vetes tyre, sepse nuk ka opozit që mund të fitoj farsat elektorale. Farsa elektorale nuk fitohet kur nga opozita. Përkundrazi, sa herë zhvillohet, fitohet dhe më thellë nga ata që zhvillojnë. Ata të cilët mendojnë ndryshe, gënjejnë veten. Në qoftë se një vit elektoral
narkodiktatura arreston dhe çon për ndjekje penale liderët e 3 partive kryesore opozitare, në qoftë se në muajt elektoral, narkoregjimi në kundërshtim me ligjin organizon 4.500 aktivitete për të ndikuar te votuesit, të ndaluara me ligj, kombëtare dhe ndërkombëtare, përfshi Giro d'Italia 7 milion euro ditën e votimeve dhe një ditë përpara. Në qoftë se regjimi fal gjobat u kërkojnë ndjes shqiptarëve se nuk kam qenë i sakt kur kam thënë 200 milion. Gjobat rezultojnë tani që i prologarisim mirë me përmasat që u dha 1 miliard e 500 milion euro. 1 miliard e 500 milion euro. Gjoba dhe detyrime, kamata dhe detyrime. Në qoftë se pesfishon grantet për bujqësi, në qoftë se përdor kartel të drogës, Troprin, Çelë, Bajre të tjerë me radhë në të gjitha qytetet e vendit. Atëherë, çdo njeri që mendon se opozita është përgjegjëse për rezultatin, pa dashje ose me dashje ndihmon qeverinë. A erdhi vendimi për protestat zoti Berisha pas marrjes në nënhetim të zëvendës kryeministres zonjës Belinda Balluku? Vendimi për protesta ishte i pashmangshëm, do të them. Ne pritëm raportin përfundimtar të zgjedhjeve, sepse që të protestosh, të mos njohësh një palë zgjedhje, nuk mund të bazohesh vetëm në konstatimet tua. Është e domosdoshme edhe vlerësimi dhe gjykimi ndërkombëtar. Ai vlerësim dhe gjykim u vonua shumë, por më në fund doli, qeveria dështoi plotësisht në imponimin e saj për të ndryshuar raportin paraprak. Raporti përfundimtar shpreh absolutisht të gjithë dimensionet e rezolutave, e 4 rezolutave të miratuara para zgjedhjes nga organizmat ndërkombëtar të qendrës djathtë dhe të djathta, partive ku ne aderojmë. Raporti tregon se u bë gjithçka për kontrollin e votimit e vullnetit qytetarëve dhe se ne jemi në të drejtën tonë për të bërë çdo sakrificë për të kthyer drejtën e votës shqiptarëve. Pra jemi në një mision. Në këtë kontekst, çdo opozitar duhet të mendoj, të shtoj pyetjes veten, a është i gatshëm ai të angazhohet në misionin e vështirë, por të një rëndësie vendimtare historike për vend të rikthimit votës lirë apo jo? A është i gatshëm të përballohet me një narkoshtet të parë dhe të vetmi në Europë, që përdor miliardat e drogës kundër qytetarëve? A është i gatshëm të përballet me një makineri të lidhur me krimin nga kreu i saj gjerë tek në punësi i thjeshtë? A është i gatshëm të durojë privacionet të cilat vijnë nga angazhimi i tij? Pra nuk themi se kjo është një betejë e thjeshtë, jo, është një betejë e vështirë, por është një betejë që e shejtë, është një betejë mision, është një mision. Ata që duan që vendi i tyre të mos përjetojë një diktaturë autoritare apo autokraci elektorale, siç duan ta quajnë, duhet të ngrihen. Ne fillojmë sot për të mos ndalur gjerë ditën e triumfit tonë. Pra, zoti Berisha, po thoni që këto protesta lidhen kryesisht me raportin, nuk kanë të bëjnë me hetimet që kanë nisur për zonën Balluku, sepse u duk që kjo ishte... Kanë plotësisht të bëjnë plotësisht me zotin Rama dhe zonjën Balluku, me Lubi Balluku dhe Ramaduron. Ma korse s'mariton asnjëri për të quajtur zoja e zotëri. Pse? Është e vërtet që në pamje të parë, ato prova që kanë dalë të dëshmojnë çdo gjë përveç se shtet nuk ka, janë prova midis Lubi Ballukut dhe Ergysh, ish drejtorit të përgjithshëm të rrugëve. Por në fakt, në mënyrën më të pakundërshtueshme, prapa tunelit Llogaras
faktor kryesor është Edi Rama, sepse ai e mori zonjën Balluku dhe e çoi në Ankara. Zonja Balluku s'mund të shkonte kur të bënte pazare në Ankara, po të mos ishte kryeministri kryepazarexhiu, njeriu që bënte pazaret atje. Ndaj dhe ne nuk mund të bëjmë të paditurin. Gjithmonë ka patur një debat për protestën tonë para bashkisë. A duhej para bashkisë apo para kryeministrisë? Këtu do dilja, zoti Berisha, keni mbajtur protesta maraton të njëpasnjëshme për 44 javë, çdo ditë e njëjtë apo të premte, përpara bashkisë, kujtoj këtu zotin Klliçi apo eksponent tjerë të Partisë Demokratike që së bashku me qytetarë protestonin atje nga prilli i vitit 2024 deri në shkurt vitit 2025, kur zoti Velia ju arrestua. Pse në këtë rast nuk po protestohet përpara zyrës së zonjës Balluku, por përpara kryeministrit Rama? Cila është diferenca? Në fakt, Balluku me pantallona është Edi Rama. Dhe ne s'mund ta mohojmë këtë. Aty ka zyrën edhe Balluku, edhe Lubia. Të dy kanë zyrat në protestë ku do protestojmë ne. Por të fajsosh Lubin, që është plotësisht fajtore, nuk duhet po, dhe të çlirosh Ramën si përgjegjës kryesor, nuk më duket se i shërben kauzës për cilën lufton. Pra shihni për te një akti personal si një akt politik? Sigurisht, jo vetë jo, është e personal për Ramën. Kanë qenë së bashku në Ankara. Pazari është bërë në Ankara, në komunikatat. Kompanit janë takuar në Ankara. Tenderi u është anullue sepse u bë takimi në Ankara. Dhe u zhvillua tenderi dhe kompania që u takuar në Ankara u shpall fituese. Po kështu, kush e çoi Belindën në Ankara? Belindën, Lubin në Ankara e çoi Edi Rama. Po kështu, aeroporti i Vlorës, aeroporti në Vlorës, në skemen apo në projektin e paraqitur nga Edi Rama e kundërshtojnë Arben Ahmetaj, për hir vërtetës dhe Damian Gjiknuri. Edi Rama ja ngarkoi pastaj Belinda Ballukut dhe krenarisht u thoshte atyre në mbledhje se ja kjo më kryen punë mua, kjo më duhet, jo ju. Pse? Sepse ata i thanë që ky nuk mund ndërtohet në këtë mënyrë. Dhe në projektin e tyre, biletat e munguara që do të paguan të shteti ishin $120 milion, euro. Në këtë projektin e dytë janë 140 milion. Pra, të themi se këte, vërtet Lubia nuk respektoj asnjë rregull, asnjë ligj, i morin në zyrën e vetë dhe bënte pazar dhe tendrat. Po kjo është vepër e Edi Ramës, se baca i madh dhe baca i vogël për Belindën nuk luanin kamën. Pa ata i solli Rama, qoftë direkt apo indirekt. Ju e patate konsullin, se si ishte interesu konsulli, baca i vogël konsulli, i cili doli 1 orë i gjysëm edhe duhet ta falënderoj përzemërsisht se u faktoi shqiptarëve që aksionerët dhe sherrri i aeroportit, se aksionerët janë qeveritarët. Është Rama me Lubin. Thua dhe Taulan Balla. Në gjykimin tuaj, a do thellohen hetimet për zonjën Balluku? Pra do shkojmë tek një hetim pasuror, tek çështje të tjera, apo do mbetemi këtu? Nuk mund të them. Ligji është që nëse zbatohet ligji, ata do të shkojnë në hetim të gjithanshëm. Por konstatoj se prokurori i çështjes ka patur vështirësi të jashtëzakonshme. Ka marrë kërcënime me jetë. Po, ju keni folur se është kërcënuar nga kryeministri Rama, nga kreu i Spakut. Disa burime që... Çfarë informacionesh keni ju? Urdhoni? Çfarë informacionesh keni për kërcënimin ndaj Dritan Prençit? Informacione të cilat nuk janë përgënjeshtruar nga askush. Është kërcënuar me jetë në prani të, siç është thënë, por s'është përgënjeshtruar, të fëmijëve dhe të bashkëshortës të tij, nga njeriu më i afërt i Lubis. Është thënë nga
Troplini, Altin Troplini, se ki kujdes kohë, ruje kokën me këtë që po bënë. Edi Rama e ka kërcënuar në telefon, e ka marrë me telefon Tulsi Manjas. Tani gjitha këto duhen t'i fshin, por natyrisht tani ato janë bërë publike dhe unë nuk kuptoj që të hetohen 90 milion euro të zhdukuar në tunelin e Llogaras apo të hetohet afera e tmerrshme e aeroportit Vlorës të mos hetohen pasuritë atyre që kanë vendosur firmat, të Edi Ramës dhe të Lumi Ballukut.